Jam aq i lumtur në lirinë time e në takimet e mia me nën Selvin, me ijen sot, ijen e Beskallakut, që një gjithë Shqipëria në Bubq, e me plot e plot njerës të cilët e meritojnë vëmëndjen e Ilirmetës dhe ndaj të cilë Ilirmeta ka detyrime, sa nuk më bie mendja fare për gjëra të tilla, sepse Ilirmeta është pak i lodhur nga takimet ndërkombëtare, se që në moshën 30 vjeç i ka thënë Bill Clinton i bushteti, e ku diun ato historitë e tjera, por kjo e dira ma shumë i vënuar, shumë i papjekur, edhe kujton se me histori me Gonigalesh apo Generalisi, që ishte tera i tre, pa Generalisin, a? Generalisi me General Agacin. E pra, gjithë ndërkombëtarët e ndeshme me integritet e din shumë mirë, se Angjëll Agaci është tutori i reformës drejtësi, është tutori i SPAK-ut, është tutori i gjykatës kshëtuse, është tutori i gjitha gjykatave. Kështu keni thënë ju për Ilirmetën kur flisë për Dvoranin, apo jo? Mi po, si t'ja bëjmë që Venecia foli si Ilirmeta për Dvoranin? A u dekorua? Po, u dekorua, se dhe Ilirmeta mund të këtë bërë në një dekorim të pa merituar, jo se s'ka dash, po mund t'ja kemë paraqit këshiltarët, apo të dikujtë. Por ama, pjesë agendës sekretarës, si ishte i heroi barbotror e ndërplanetar i luftës korupcionit. Jo të maqë, po këte erojnë, Edi Rama e la me 7 vota, kur kandidoj për antarë i gjykatës qëtuse, kështu e ka i përdor, i shtryu, edhe i hedhë tutje. Ndërko, për kraja nga Sëltiku është i jashtëzakonshëm, edhe një nga arsyet që jam këtu, është se edhe nëna e nëna Shkodrane që lindi Rudivatën, që më lidhimu me Sëltikun, e që është legjendë atje, e që është legjendë këtu, është pak pa qef, është spital, e unë përshkoj pak atje, pas takimit me ju, kështu që për kraja është e jashtëzakonshme. Faleminderit. I dërgoni një arrestimi nga SPAK, zoti Meta, është e qitë kjo skem që ju po bëni gjithë këdarje publike, një presion ndaj SPAK-ut dhe zotit Dumani. Unë nuk bëj, dëgjoj, unë nuk bëj asnjë presioni ndaj askujt. Unë jam mësuar të them vërtetën. Aq më tepër të duruem arrestimit nga një prokuror që është kthyer në zëdhënës politik të Angjëll Agacit, të cilin duhet ta kishte arrestuar prej kohësh për aferën e gjeneratorëve, të Edi Ramës, që duhet të kishte arrestuar prej kohësh, përsëri, për shkak të aferës dhe të aferave të tjera, që duhet të kishte arrestuar Erovelin e gjithë të tjerët, dhe i prokuror që kërcënoi Arben Ametajn, ku ai tha disa të vërteta, në mënyrë që të mbyllte gojën. Në vend që t'i ofronte atij marrëveshje, bashkëpunimi dhe lehtësira për të treguar të gjitha shkeljet ligjore dhe korrupsionin e bërë nga shefi i tij. E aq më tepër të druhet Ilirmeta ndaj prokurorit që i merret goja. Mos. Që nuk di të lidh dy fjalë. Edhe ato ja shkruaj. Dhe tjetra, që jep alarmin për të bërë deklarata për të mbrojtur një çmenduri që ka thënë publikisht, në rast se nuk ka qenë se sozi e tij. Kjo është tjetër gjë, që afërmënds, gjukatat vendosin atë që kërkojmë ne prokuroria. Këto ndodhin vetëm kohën e Kadri Azbiut edhe të Feqorsheut. Shqipëria është në kohë tjetër dhe Partia Liris është në një rritje të papërmbajtshme dhe reforma ndërgjegjësi do të shkojë te 140 votat. Rama formën do të hedhim lanë. Atje ku bëri ligjin ai për të betuar antarët e gjykatës kushtetuese. Çfarë ka devijuar nga ajo reformë që thoni? Çfarë ka devijuar? Më thuaj çfarë s'ka devijuar.
Të se mani menju, prokuroja u zgjodh me 69 vota. Prokuroja me 69 vota kundërshtim me kushtetutën, bëri emërimet në të gjitha prokurorit, zgjodhi KLP-n, që i bën deklarata, i bën fresk. Këti, KLP-ja zgjodhi SPAK-un, zgjodhi prokurorit tjetër, prandaj nuk funksionon ky sistem. Prandaj nuk ka asnjë hetim serioz për zgjedhjet. Prandaj lihet Edi Rama ti vjedhi votat në Durrës dhe ti blej atje me Vanjush Dakun, edhe mas zgjedhjeve bëhet gjoja një arrestimi Vanjush Dakus. Prandaj metamorfoza me që ka lidhje me Shkodër nuk hetohet kohë, po hetohet mas zgjedhjeve. Dhe ju dini shumë mirë pse që të blieshin votat në gjithë Shkodrën me polici e me oligark e me prokurori e me të gjitha.